Këto janë pamjet që të ofronte paraditën e sotme segmenti rrugor për gjatë kodrës së Currilave. Megjithëse reshjet e shiut kanë pushuar, rrëshqitjet e dherave dhe balta vazhdojnë të jenë të pranishme. Në qershor të vitit 2014, qeveria përmes një projekti me vlerë 240 milion lekë nisi rihabilitimin e kodrës me qëllim zgjidhjen e problemit të rrëshqitjeve, por situata vijon të mbetet e njëjtë. Investimi i kryer përfshinte sigurinë teknike me rrjeta mbajtëse dhe mbjellje pemësh dhe bari. Zbatimi i projektit duket se nuk e zgjidhi problemin. Kodra vazhdon të vuajë pasojat e shpëllzimit dhe ndërtimeve pa kriter, ndërsa në bashkinë e Durrësit shprehen se kosto për rehabilitimin e plot është shumë e lartë. Për këtë arsye është e pamundur të përballohet nga buxheti i institucionit të qeverisë vendore. Në mbledhjen e 4 qershorit të vitit 2016, Këshilli Bashkiak miratoi një shumë prej 49 milion lekësh që do duhet të shërbente për kryerjen e punimeve emergjente nga rrëshqitjet në Kodër, por as ky vendim nuk e ndryshoi situatën. Në Kodër u ndërtua një shëtitore e cila aktualisht është e papërdorshme për shkak të dëmtimit nga rënja masive e dherave në të gjithë gjatësinë e saj. Rreshjet e shiut, pavarësisht intensitetit, vijojnë të mbeten problematike për Kodrën e Currilave, e cila gjendet në lagje numër 1 të qytetit bregdetar. Balta që janë të pranishëm krijojnë probleme për qarkullimin e automjeteve dhe të gjithë komunitetin.